Përshëndetje shikues të Telegrafit, unë jam Johona Hudaj. Sot do zhvillojmë një intervistë më ndryshe se herave të tjera. Pra në kam studentin Arnaud Boten, i cili vjen nga Franca dhe studion gjuhën Shqipe. Përshëndetje Arnaud. Përshëndetje, ju falenderoj për ftesën. Faleminderit ty që ke gjetë kohë me na u bashkangjitur në këtë intervistë. Ti studion gjuhën Shqipe, je një student 18 vjeçar. Prej ka një dëshira për me studiu gjuhën Shqipe? Sepse kur isha 15 vjeç, kisha një mike që quhej Alban, është një emër francez. Dhe në kohën e adoleshencës, të gjithë jemi pak a shumë kurishtar. Dhe e zburova Shqipërinë, e zburova peizazhet të bukurinë e Shqipërisë dhe Kosovën pastaj. Që sa vite ka që studion gjuhën Shqipe? Jam në vitin e dytë. Pra një vit. Ok, apo ki vështirësi gjatë studimit, sepse edhim që gjuhën Shqipe është pak a shumë një gjuhë e vështirë për të studiuar duke ditër dhe mënyrën e të shkruarit dhe shqiptimit në gramatikë që është. Po, në fillim kisha vështira, por tani është një rregull pak a shumë. Në frëngjisht nuk kemi rasta për të portfolio. Dhe por mendoj që gjuha frënge është edhe shumë e vështirë, por është gjuha ime, pra është ndryshme. Ti e flet shumë mirë gjuhën shqipe, kemi pa që edhe në rrjetet sociale ke shumë komunikim me njerëz nga Kosova, nga Shqipëria. Na trego, a ke mujtë më ardhë me vizitu Kosovën ose Shqipërinë gjatë këtyre viteve sa ki fillu me studiu gjuhën shqipe? Unë kam shkuar në Shqipëri vetëm një herë, ishte në shtator dhe kam qëndruar vetëm 2 ditë në Tiranë dhe në Kruj. Por dua të... Jo në Kosovë, jo tashmë. Por dua të shkoj pa tjetër. Pesho atje në Begrand që e ke Shqiponjen, na të rëgë pak ku e ke marra, e ke i dhurat pe dikuja, po është thjeshtë sepse e ndjeni farë lloj motive për ma shumë për me studiu gjuhën Shqipe. Kam ca miqë të shqiptarë dhe një gjyshi i një nga miqët më ka dhuluar këtë. Emri juaj, çfarë kuptimi ka, se dim që Arnaut në Turqi ju thonë shqiptarëve zakonisht. Po, e di të gjithë më thonin se ishte një emrin e shqiptarëve gjatë perandorisë Osmani, e di këtë, por në frëngjisht nuk ka asë një kuptim me prejardhje shqiptar ose turk. Turka, po. Na të rëgë pak, qka të ka tërhek ma shumë për, ndoshta ki lexu për historinë e shqiptarëve, gjatë periudhës së studimeve, çka të intereson më shumë me ditë për shqiptarët, pasi që edhe jetu e studiu? Më pëlqen shumë kulturën shqiptar, më pëlqen histori, nga ilirëve deri tani. Më pëlqen muzika edhe këngë polifonike. Dhe gjatë? E ke ndonjë këngëtar preferuar? Pasi që e përkandë që pëlqen muzika. Më pëlqen shumë Vanat Gjata. Por kështu. Do më thonë, ju studioni në cilin universitet? Në një universitet e Parisit, që propozon shumë gjuhë të huaja, më shumë se 100 gjuhë. Ok, zakonisht profesorat a janë francez që ligjerojnë gjuhën shqipe apo janë shqiptar? Profesorët janë shqiptar, shumica vin nga Shkodra. Nga Shkodra. A ka ndonjë student tjetër ndoshta prej që ki koleg nga vendet e tjera, nga shtetet e tjera që studiojnë gjuhën shqipe apo? Ky vit jam i vetëm student i gjuhën shqipe në për vitin e dytë, sepse për vitin e parë kishë, kanë 20 student.
Cine să studia? Shumica janë shqiptar, pa tjetër, por edhe francezë. Çfarë pret në të ardhmen pas përfundimit studimeve në gjuhën shqipe? Çfarë pret të bësh me veten tënde, me karrierën tënde? Mendoj që duhet të bëhet ushtarak ose në të punoj në diplomaci në do të shoh Mund të jesh ndoshta profesor i gjuhës shqipe në ardhmen. Jo, më pëlqen letërsi, por jo kaq. A ke lexuar ndonjë libër në gjuhën shqipe ose cili është libri i fundit që e ke lexuar në shqip? Në shqip ishte ajo. Nuk kam lexuar librin në shqip, por të përkthyer në frëngjisht. Në frëngjisht, okay. Por lexoj vjershet në shqip. E kam librat në një pashëri pa tjetër. Edhe nuk e di nëse dini, Ali Aslani. Okay. Ishte një poet dhe më pëlqen shumë pri thyer nga Ismail Kadaria. Ismail Kadaria. Dhe vdek më vjen prej syve të tjilë nga Recep Cilësia. Okay. E pam që po të vipren e zotit e shkrimtarit një në infroqre, a din do shta ndo një vjersh me na thonë për publikon bëgët, në dërshive? Bëgët si e buqësi. Ok, a mund është ta thuash? Nuk e di për mund është o maret e Shqipëris se ju liset të gjatë, fushat të gjëra me lullë, një blegoj, një bukurosh, nuk më bëjë me në sektës. Ok, mi aftan. Arnaud, unë të falenderoj shumë për këtë intervjist të shkurte dhe që poate ko me ndo me lexues të telegrafit edhe me gjithë shqiptarët për vojën tuaj gjatë studimeve të gjuhës shqipe. Dëshirojmë shumë suksese dhe të presim të vesh në Kosovë me na vizitu. Shumë faleminderit. Pashëmbërsi e mirësi. Faleminderit shikues të telegrafit, ishte kjo intervista. Miru pashim në intervistat e radhës.